Momenti një reportazh i Zvicrani vitit 1990. Zoti Aliti, po e risjellim edhe një herë për shikuesit kët moment. Ta shpjegojmë se çfarë kishte ndodhur gjatë vitit 1990. Kamerat shfaqin dy persona teksa, natyrisht kanë montuar bombën tek shtëpia juaj në Zvicër. Tani për lokacionin e sakt besoj mund të na thoni më shumë ju sonte. Për lokacionin? Jo, lokacionin ku ka qenë Zvicër, në çfarë vendi, çfarë ka ndodhur dhe si shpjegohet kjo situatë. Nërsa së është më rëndësi lokacioni, sa është më rëndësi ajo se si ka ndodhë. Natyrisht. Dhe me ditë paraprakisht situatën, se si e kanë përgatit edhe opinionin. Që pasit ndodhë ajo, të kenë justifikimin e tyne. Në dikun një muaj e gjysë, besoj, para se me ndodhë kjo, është përnda një trakt në emën të marxist-leninistëve të vërtetë Kosovës, me fotografinë e Enver-Hoxhës, me ato lullet e famshme të ishë përnda, që Milaimi thëtë, unë e ja kom qu. Po, ende krenohet, pra. Edhe në atë komunikat akuzohem ne si grupe njeni me tjetën. Grupë, organizata marxist-leninistëve në akuzon të ne disave, ose tani gjoja që ne i akuzujem do tjerë, edhe kështu me më shtjela të farë problemi. Dhe qëfar ka ndohë? Në interval kohor, mërëna një mujë dite, ja kanë gjujtë Gjafer Shatrit një granat janë përpjek me jafut për dritare mërëna, s'kanë mujtë, është këthyj. Granata ka shpërthyj poshtë. Ka shpërthyjër poshtë. Kanë ardhë të une, e kanë vendosë atë eksplozivin në kutarjune, dhe mas një kohë e kanë vra Enver-Hadri. Po. Dhe pas kësaj, komunikata e UDB-s, e medjave, duke përshia të herëve televizionin e Kosovës, ose televizionin e Prishtines, ka thënë që emigracionin me zveti... Ka patur konflikt. Po. Për leshje grupeve rivale, që shtë është. Tani, po nalëm tek... Ka qenë ajo, rruga, kohë shtras, atë se më duket, numër 8, në krajs 4 në Qyri. Në kom pas banesën katin e 3. Dhe ata e kanë thydi, që e përshien duke u fut. Këta janë... Kush janë këta njerës? Kjo është Ranko Gërgjic, është ai që futët në derë. Kjo është Ranko Gërgjic, dhe ai tjetëri është Miroslav Paravinja. Miroslav Paravinja, po. Po. Dhe këtë Miroslav Paravinja e kanë kapë në Hollandë, pas një, besoj, dy vjetë, prafërsisht, dhe e kanë majtë në Burgë, në Zvicër, një 13 muaj. Dhe pas të e kanë lirua? E kanë lirua, sepse kë është deklaruar që unë jam hajdut, komenduar që po shkojmë, që të vjedhin diqka. Dhe avokati im e kanë ngritë problemin, sepse a i thotë, kë që po thotë, kemi hy me vjedhë, ka pas diqka këtu në nësjetur. Por unë mendoj që shërbimet kanë bashkëpunu njëna me tjetërën, interesi... Shërbimet, cila e t'i bje shërbimet? Shërbimi Jugoslav me shërbimin Zvicëran? E Zvicës me Jugoslave. Dhe interesi i një shërbimi, t'i morë parasysh interesat ekonomike në mes dy veneve, miqësore, ku di une, jenë konë matë më dhasë se sa mi emigrant i humbën në një qytet madhë që mërët me aktivitet kunër Jugoslavisë. Me gjitha të është interesant, Zotja Haliti, se e këmë lezu libën e Marko Lopushina,
për që ka këtu atentatet e Udbës krejt, a i thot se një Matic, i qujtun Belli, ka morë pjesë me atë aparat, me atë eksplozivin që ka bon Beograd dhe ka shku të kjo. Të... E ta shumë ta tregoj. E pse? O, ka qenë një revist interview e, që botoj në Beograd. Po? Dhe kuptot në Zvicër ose në përkrejt Evropën, këto revistat që janë botuar në Jugoslavi, kanë orë gjitha, janë shqit në përkiosje dhe unë kom ledzu. Dhe kom rastis dhe një intervist të Božidar Spasić, shefi të Udbës, shefi Udbës asoj ku, i cili është shumë aktiv, po them, për, edhe më tutje, për shumë aktiv është kundër emigracionit, dhe ai i kanë dhirë emnat aty në dyve, me hub gjuhë me të dytë, ata të dytë kanë qenë të vromë, njenin në Beograd dhe tjetër në Bosnë. Ata kanë qenë kriminel të regjur, qështë grupe kriminelle që kanë vromë, po besoj që ky Gishka ka marrë pjesë dhe në vrasin e Jusuf Gërvalës. Gishka një mafioz fam keq të kondaj buksevi Lakonić. Dhe klubi cilin e ka vrarë po ashtu. Dhe shumë çka tjetër po. Dhe kam shku me revistën tek shefi i luftës kundër terrorizmit që ka qenë kriminal policajat, a policia kriminalën dhe qyrijit, e kom thirë dhe kemi dojnë kafe me pirë. Ja kom dojnë atë, thash kështu, e kom lezu një material, thash s'po di, s'kom me konë flasë, po të jepë ty, thash ka me ndonë. Dhe, sinqerisht për e them, unë ju thash, unë po me ndoj që kanë qëllin diken me mëshef, diken po e fshejnë, sepse këta e në vra. Ta është të vërtet, pa ne kemi dikon burë, për herë të parëm ka të regu, mas 10 muaj dite që e kanë bajt ata në burg, ju po thoni pse se dim na, pse se dim na, qa ka rëfol, qa ka ndesh mi bo ati... Po ndryshë është do t'ja lidi, sepse atëherë ne s'kemi patur shtetë. S'kemi pas shtetë, po Zvicra ka pas shtetë. Zvicra ka pas shtetë, është të vërtetë. Zvicra i ka praktikat e veta, Zvicra s'në erë një lëgari. Zvicra ka ligjet e veta, zbaton ligjet e veta dhe hetime ju shkojnë fundë. Po, zotë Aliti, sot e më ditë... Pastaj, kemi bisedu, kemi dojnë gjyqë. Bilal Sherifi ka qenë përkthys me gjyqë të këtë. Edhe unë kom shkë, domrarisht që më kam thirë, unë se kom njohë, më pyti që ka si apo njeftë ashtë... Si e vëtë deri të informacionë, zotë Aliti, që këta dy amnat e tyne, do më thonë. Këta... Në kamerat kishin qenë të vendosuna të këhymja banesës, ose në banesë mrena, nuk jam i sigur se si, por policia e ka dhënë një informacion që kanë qenë për diken tjetër ato të vendosuna, së është më rëndësi për ken, por unë po besoj që kanë qenë pikrisht për mu ato të vendosuna, sepse ka pas, mu të thashë shërbimet me zveti kanë bashkëpunu dhe bashkëpunojnë gjithmonë. Për interesa, interes sigurisht dy anshme. Sa ka qenë aktiv shërbimi sekret sërb në raport me shqiptarët? Ani po i flasim edhe një gjeneratë tjetër, zotë Aliti, po flasim shumë vite, po shumë kushtot këto që po tregohen, mund të dalë, edhe aty, po ta përfundojmë këtë, se pa bonin një pytje, tani s'po më lenë mu përgjegjë. Unë po duat përfshim më shumë që është tje. Ti po dënë ma shumë, po të gjohëm gjysë. Jo, stilëm gjysë, jo, të lutëm, kërkoj ndjesë, udhroni. Dhe po them, këta i ka identifiku kjo kamera, dhe ky Miroslav Paravinja është kapë në Hollandë. Hollanda e ka cilë në Cyri për me... Po e thamë njërë ato. Dhe pas taj jam përpjek me marë vesh, po së di, nuk din kërkush kërgjo për ta. Nuk din dhe askush. E thash për herët... E thash saj për këtë emigracion, shiko. Po, se Božidar Spasić është gjdo ditë në për televizionet Sërbis vazhdojnë të jetë më tukje. Edhe ata kriminelet që kanë bedur gjau, edhe që janë përdorur nga Udba, i rëfejnë momentet kër janë angazhuar nga Udba për të vrarë shqiptarët disidentët. Zotë Matoshi, zotë Matoshi, po nëse i kujtohet, e di që akom lezuat, dhune akom lezuat librin, dhe akom edhe librin në Božidar Spasićit. Lisica koja laje. A
Aty thot që ne, thot unë, i raportova Slobodan Miloševićit, edhe këti që ka pasë e ministri mbrojtjes së Jugoslavisë atër, ky a i dëpti. Bogdanovici. A? Bogdanovici. Ja. Ministri mbrojtjes në të kohë. Ishtë ministri mbrojtjes që ka qenë, ka ikë në Rusia, nuk është në Sërbi, ma heqë asë në Jugoslavi. O, Bladovic, ma sotë. Ja. Për aty në një dëpë të zi, ta manë këtu fatë. Po e arë jemi. Okej, së përna kujtuar. Dhe i kanë raportu... Graçanin. I kanë raportu Miloševićit. Ky generali Graçanin ka qenë. Janë Graçanin? Petar Graçanin. Petar Graçanin. Bashë qaj është. Petar Graçanin. I kanë raportu që Gjavit Haliti, Gjafer Shatri, Enver Hadri dhe Emin Fazlia kanë majtë një mledhje, dikon nuk e di ku, mduket në Slovenia, se di ku e paracetaj, dhe në atë mledhje është vendosë për me vra Milošević. I kemi gjoja, i kemi ndoa dhe tyra, unë ka ngell me ble atë snajperi, dhe me ekzekutu dikush Miloševićin dhe Miloševićin... Në vend në Jugoslavi të atëshme apo jashtë dikun? Na jashtë jemi konë. Jashtë ta, ka të qenë në generacion. Dhe Miloševići është i rezikun për i këti grupi. Dhe ka lyp leje për me vepru kunder po këti grupi. Dhe kanë bo përpjekje me më likvidu mu me familje, Gjaferin edhe Enverin që e kanë vra. Fati jonë kemi shpëtu, sepse unë faktë s'kom qenë atë natë aty hyqë, një më shku me babë temin, se babën më kanë nalë atërë, kur masi kom iku, a i ka qenë Gjermania, kanë morë pashaportin, 5 vjetë që kanë dhonë, edhe atërë edhe tha përdu me shku, gjithë qysh i lodhën që ashtu në punë të veta, po nese, ajo është që është tjetë tjetër. Dhe më thënë, ky ka qenë, si mas Božidar Spasićit. Dhe, aje përmen një emën, një personi që unë e kam taku mas lufte, që informata ka shku prej ti, një personi që ka jetu në Sloveni. Du të them publikisht që ne kur s'kemi majtë mledhje bashkë, unë, Gjafer Shatri, Emin Fazlia dhe Enverhadri. Me Enverin jemi taku, me Gjaferin jemi taku disa herë kemi bisedu, edhe me Emin Fazlin jemi taku veç e veç, por unë raportet e mija organizative s'kanë qenë me ta. Ata kanë qenë në një variant tjetër, në kom qenë në kryesine e LPK-së, dhe kom pasë punë organizative, aqë më pak, që unë të bisedoj me ta për me vepru diqka që nuk e din as organi që unë e kom qenë.